Flasim pikërisht për procesin e vettingut, besueshmërinë që ka në publik dhe gjithashtu fazën në të cilën gjendet ky proces dhe kë ka targetuar për momentin. Të gjitha këto do të bisedojmë me zotin Saletin Fishta nga Sindikati i Policisë. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët zoti Fishta. Ne vetëm pak javë më parë kemi diskutuar për radhët e policisë dhe për testin e drogës që do të shoqëronte në fakt këto struktura. Sot jemi për të folur për një tjetër proces që mund ta quajm një nga proceset me më pak besueshmëri në publikun shqiptar. Kote fundit, procesi vettingut polici ka qenë i stokuar për shkak edhe të problematikave që dolën gjatë zbatimit praktik të procesit. Dihet që ligji i vettingut në polici solli shumë anomali në rrallë të uniformave blu. Pati pasiguri nga rrallë të policisë dhe kjo pasiguri u konkretizu me largimin e një numërit malë punojësish policisë, duke fillu nga nivelli zbatus edhe drejtus nga policia për shkak të mos kuptimit mirë të këti ligji nga natyre, edhe për shkak edhe të disa problematikave teknike që kishte ligji në vetvete. Ne si sindikat duke mos qenë pjesë e këti ligji, kemi shpre edhe opinionin tonë në lidhje me ligjin. Dhe sigurisht që kemi qenë kundra asaj kategorie punojësish të cilët vetë parlamenti vërtetoj që kishim të drejt në lidhje me kërkesën që kishim lidhje me heqen nga ligji për vettingun të një punojësve të nivellit zbatus dhe oficerve me gradat ulta. Pasi vetë edhe dëmi që i shkaktohet qofshin shtetit nga punojnë nga vjen nga zyrtarët e lartë. Nga mungesa e nga këto punojës është shumë i mallë, është tek drejtuesit e policisë sa tek punojësit e thjeshtë, të cilët me një qofshin edhe thjesht edhe qofse do jenë të korruptuar, dihet se nuk do arrinë që të prekin ose të bëhen njerëz problematik edhe për shtetin, por më shumë janë problematik për veten e tyre dhe për detyrën që kryejnë në rrallët e policisë ose kurse vetë një drejtues i lartë sjell pasoja shumë të rënda në rrallët e policisë, nëse ai është pjesë e grupit të organizuar të kriminal apo edhe nëse ai ka kryer veprime korruptive në lidhje me detyrën që ushtron, funksionet që mbulon. Prandaj edhe ne e përshëndetëm këtë ndryshim të vendimit nga Ministria e Brendshme. Drejtë hiqet kjo kategori punojësit, edhe të ngjelen vetëm ato punojës drejtues lartë, të cilët kërkojnë domethënë të kapin funksionet larta në policinë e shtetit. Zoti Fishta, po çfarë ndodh tani me këta efektiv që janë të nivelit të bazë, përderisa nuk vetohen, a do të ketë një proces tjetër për ta? Ne e kemi justifikuar edhe pretendimet tona kur kemi ngrit problemin e largimit të këtyre, kemi ngrit me problemin sepse vetë struktura e Ministrisë Brendshme ka strukturat e veta Ministria e Brendshme që të kontrolloj punojësit e policisë dhe njëra ato ka qenë edhe është shërbimi i kontrollit brendshëm. Shërbimi i kontrollit brendshëm me ligj ka drejtën të hetoj çdo punojës policie që shkel ligjin. Fakti që këtu ne kemi me 10 raste që kote fundit që punojës policie qofshin niveli zbatuar apo drejtues që shërbimi i kontrollit brendshëm ka marrë në hetim, i ka vendosur në hetim për korrupsion pasiv apo edhe për pjesëmarrja ose për favorizim të grupeve kriminale, kjo të regon që kjo strukturë është e aftë që të kontrolloj edhe këto nivele, në qoftë se këto do jenë persona, individ të cilët shkelin ligjin, apo edhe kryen veprime korruptive. Zotë Fishta, pse mund themi që kemi një besueshmëri të ulët në këtë proces, të paktën nga ana e publikut shqiptar? A ka transparencë në këtë proces dhe a synon që, po themi në thonjza gjithmonë, të pastroj strukturat nga elemente jo të mirë? Fillimisht, kur filloj vettingu, ne pame që dhe komisionet e vettingut dhe vettingu që u realizur për disa nga drejtuesit e lartë policisë nuk solli ndonjë besueshmëri edhe në opinionin publik. Pasi atje kishte pati edhe diferencime midis drejtuesve të policisë, ku një drejtues që kishin edhe probleme të barabarta ose probleme të njëjta në procesin e vettingut, njëri e kaloi vettingun dhe sa tjetri edhe u ashpati në rastin e drejtorit firmë. Prandaj themi që në opinionin publik
komisionet dhe vetingut paten problematikat e veta edhe në zbatim, në zbatushmëri. Por, me qenë se disa nga strukturët e Ministrinë e Brëndshme u reformatuan edhe njëherë duke kriju edhe drejtorinë e kontrollit dhe të sigurisë, brenda që ka tre drejtori, tre struktura tjera, që është shërbimi e kontrollit brëndshëm, që është drejtoria për sigurinë, dhe më thënë për vlerësimin e anës profesionale, të punojësve të policisë, pra janë kriju tre drejtori edhe drejtoria vetingut. Pra të trija këto, edhe që jep, drejtoria që jep edhe kartën e sigurisë në lidhje me performancën që ka punojësi policisë, gjitha këto struktura janë, kanë krijojnë mundësinë që asnjë punojës policie mos të kalojnë pa u ndërshkuar në qofë se shke ligjin. Pra ne, sot, është në, këto struktura janë eficiente dhe do jenë eficiente në qofë se këto do të bashkunojnë dhe do të bashkërëndojnë gjithë punën për kontrolin e figurës së një punojës i policijës në nivellet larta, po qofë dhe nivellet ulta. Zoti Fishta, ju e shihni pozitiv apo shqetësues faktin që në fillimet e vetingut një numër i madh i efektive të policisë u larguan më njëherë dhe dhanë dorëheqje? Sigurisht ne e shohim negativ në aspektin negativ sepse ky largim krijoi edhe një opinionin publik nuk pati një shije të mirë sepse krijoi atë që punojësit e policisë që ul performanca në sytë e opinionin publik. Pati edhe një shkrehje të detyrës nga ana e punojësve të policisë, sepse dihet që të largohen një sasi e madhe punojësish. Pse patëm një largim kaq masiv, zoti Fishta? Ishte për shkak të mos kuptimit të asaj nuk, që po kërkohej procesi që do duhet kalonin patjetër. Në këtë kishte edhe mos kuptim, sepse vetë formularet që do të mushëshin për shkak të vetingut ishin të tilla, vetë informacionet që do të merrshin punojësit të policisë në të gjitha strukturat e shtetit ishin të tilla që edhe koha për t'i plotësuar ato formular ishte shumë e shkurtër dhe ato u gjenden para një presionit. Dhe ky presion i bëri ato të pasigurt për të vazhduar apo për të qëndruar në policinë e shtetit. Dhe kjo bëni atë që gjithë ato punojës policie bën një kërkesë, meqense ligji ju a lejonte, një kërkesë që të largohen me kërkesë tyre. Por sot, me ligjin që në fuqi, ligjin e policisë, me ndryshimin e një neni që bën fjalë për rikthimin policinë e shtetit, jepet mundësi çdo punojës të policisë që të bëjnë kërkesë dhe të rikthehen polici, sipas kërkesave që ka ligji. Zoti Fishta, ne mund të kuptojmë arsyem se ky proces gëzon një besueshmëri të ulët në opinionin publik, por ajo çka është më rëndësishme dhe që mund të ndihmojë këtë proces, besoj, është bashkëpunimi brenda strukturave të policisë. E kemi patur këtë bashkëpunim ndër vite se mos harrojmë që është një proces shumë i sërgjatur në kohë dhe që rezultatet janë të pakta ndaj dhe opinioni publik është mos besues. Ka bashkëpunim në radhët e policisë nga vetë punojësit? Shiko, ndryshimi i drejtuesit policisë sjell frymë të re. Nuk e marrim në aspektin edhe një reforme që mund të mendohet se do bëhet në polici, sepse po ato njerëz që kanë qenë, po ato do punohet. Pra, po fryma re që fut drejtuesi policisë është ajo që ndryshon ndyrën e komunikimit, ndyrën e bashkëpunimit të strukturave edhe të drejtuesve në nivellet ndryshme. Fakti që sot ka tjetër bashkëpunim, ka tjetër komunikim midis strukturave, ka sjell një përmirësim të edhe të frymës në policinë e shtetit. Drejtori i policisë ka ndërmarrë shumë veprime që janë përputhje me ligjin, që të rrit këtë bashkëpunim dhe të rrit edhe besimin një herë rradh parë midis varësve dhe drejtuesve, dhe ky besim ka qenë i cenuar më përpara. Për shkaqe që dihen edhe të, jo të organizimit, por për shkaqe të vëmëtarisë të këtyre drejtuesve, të cilat nuk kishin me merit ato funksione për cilat ata buloshin. Por në mënyrën të ndryshme, me suporte, që ofshin ato suporte individuale, apo politike, kanë arritë një nivel lartë drejtimit. Por sot, çdo drejtues, sot janë përcaktuar edhe detyra dhe për funksion që ka dhe realizimi këtyre detyrave krijon edhe performancën e tij. Në raport me këtë performancë, i cili sot nuk e ka, do të vlerësohet për
atë detyrë që kryen dhe atë funksion që mbulon. Kjo frym e futur nga drejtuesi i ri, sot drejtori i përgjithshëm, i cili për nga ana profesionale i ka plotësuar gjitha kriteret si oficer policisë, sepse ka ardhur nga rrallët e policisë, dhe besoj që do në vazhdimësi do ketë përsëri ndryshime. Ndryshimet nuk janë vetëm në aspektin e frymës, por edhe disa reformave brenda strukturës policisë, janë edhe në kërkesat që ka vetë drejtuesi për t'i delegu kompetencat e veta drejtuesve tjerë që ka poshtë. Sama të lirshëm, sama kompetencat t'i japin vardhve dhe drejtuesve poshtë, aq më fleksibël bëhet edhe drejtimi i strukturave të policisë. Aq më shumë rritet edhe përgjegjësia e secilit drejtues raport me funksionin që mbulon. Se deri tashi, dhe më përpara, çdo gjë i drejtoi drejtorit përgjithshëm, çdo shkelje për shkak të vetë mungesës së kompetencave që kishin ato, gjithmonë kupton përqendroi tek drejtuesi i parë i policisë. Sot çdo drejtues ka përgjegjësinë vet dhe mbulon për atë detyrë që kryen. Ashtu siç e ka nga ana ligjore, ashtu edhe do të përgjigjet edhe para strukturave të policisë pra për mos realizimin e tij. Pra ka një shpërndarje të pushtetit. Ka një shpërndarje të kompetencave. Dhe kjo shpërndarje është pozitive dhe ndryshon edhe frymën e policisë. Dhe njëkohësisht edhe te vendimmarrja. Nëse vendimmarrja bëhet kolektive, bëhet një vendimmarrje që për gjithë rastet konsultative me midis strukturave të policisë, atë konsultative, atëherë edhe efektiviteti i vendimmarrjes do jetë shumë herë më i mirë se sa që ka qenë. Pra janë shumë element mërëndë thjesht që përmisojnë edhe mardhënjët midis vetë organizatës policisë. Dhe këto mardhënjë besoj që në dukshëm sjellin edhe ndryshimet në opinionin publik. Duke qenë se po flasim për gjëra pozitive, ta ndryshojmë pak pllakën, mos tashojmë çdo gjë kaq të zezë. Një pyetje të fundit nga ana ime, sa të rinj kemi realisht në radhët e policisë që duan ta bëjnë karrierë profesionin e tyre në policinë e shtetit, pa u prekur nga ndërhyrjet politike dhe ato le të themi elementët kriminal që ne kemi parë për vitesh tashmë. Aktualisht policia e shtetit po zbaton ligjin, në zbatim të ligjit policisë po bën edhe rekrutime të reja. Për shkak se vetë mosha e policisë ka arrit në një moshë relativisht e lartë krahasim me gjitha policitë e vendeve që kemi përreth. Është një moshë e lartë për 48 vjeç, mesatare, tregon që për një polici të plakur, po të morim thojza, një polici që e cila edhe vetëm thjesht kjo si koncept edhe krijon një farë pasigurijet edhe të qytetari. Por, duke pas parasysh këte, edhe sot, ja, ne para pakosh, u janë rekrutu një pjesë e bi 400 punojës policie, të cilët kalun testin për punojës policie të nivellit zbatus, por kras kësaj, në Akademinë e Sigurisë funksionon edhe e shkolla lartë e cila rekruton nga rrallët e policisë dhe nga rrallët nga nivele individ që kanë marruar shkollat e larta, por që disa profesione të cilat i përfshin dhe ligji, ata rekrutohen duke pasur i provoj punë si specialista në fushat ndryshme që mbulon policia në policinë e shtetit. Dhe këto kalojnë drejtues policisë me nivel, dhe me thanë, me arsim të lartë. Edhe pra, për të dyja, po gërshetohen të dyja këto rekrutime, që ofshin të studentat që kanë marruar me notë mesatare mi 8-5 bachelorin, apo edhe masterat. Kështu që të gjitha këto do të ndryshojnë gjithsesi. Jenë tregues pozitiv. Pozitivisht. Edhe plus asaj që policia shtetit dhe qeveria duhet jetë ta ketë në qendër të vëmendjes, duhet jetë më paktën ne si sindikat kemi kërkuar disa nxjerrjen e disa vendimeve në bazë zbatim të ligjit nga qeveria, të cilat janë të vonuara, që nuk kanë dalë në momentin që ka hyrë ligji në fuqi, por që i përmirësojnë dukshëm edhe qofshin në anën sociale të punojësit, anën financiare, por edhe atë profesionale të punojësit të policisë.
janë konkretisht që qeveria duhet të zbatojë, të vend zbatim në përputhje me ligjin, dhënien e gradave të punojës dhe policisë nivelit zbatus, gradat e inspektorit dytë dhe inspektorit parë, të cilat duhet të ishin implementu që 2-3 vite më parë. Por akoma sot, për shkaqet qofshin edhe financiare, ato kanë ngel pa u zbatu. Po kështu, është edhe një dalja e ndryshimi ligjit për shkak pensionit të shërbimit. Vet ligji për pensionin e shërbimit që duhet dalin, dhe duhet kishte dalë për punicin e shtetit, do të bëjt mundur që të ulin një atë vjetërsin, atë moshën mesatare të punojësit policisë, sepse një pjesë e madhe e punojësit policisë janë mbi 60 vjeç, do të kjenë mundur një jepet mundësia me ligjë që ato të dalin në pension para kohët, po dalin me dignitet në një pension që është relativisht i mundshëm dhe i dëshirueshëm për cilin do punojë policia që ka bërë një karrierë gjatë policisë së shtetit. Mirë, zotëfisht, ne të falenderojmë për kohën tënde. Kënaqësi diskutonim në fakt për radhët e policisë dhe për të shpresuar që ky proces do të jetë një arsye më tepër që të rinë të integrohen në këtë strukturë. Faleminderit për kohën. Faleminderit.